Sot, me propozimin tim, Këshilli I Ministrave mori këtë vendim. Në qarkun Durrës, bashkit Kruj, Durrës dhe Shijak, mësimi mbetet I pezulluar deri me datë 9 dhjetor e hëne. Në qarqet Tiranë, që përfshin bashkit Tiranë, Vorë, Kamëz, Kavaj dhe Rogozhin, qarkun Lezhë, që përfshin bashkin Lezhë, Kurbin dhe Mirdit, mësimi do jetë I pezulluar deri me datë 5 dhjetor, që është e ajte e javës që vjen, por ruajmë mundësin që ta shtyem edhe për disa ditë tjera pezullimin e mësimit në rast se nuk siguromi që të gjitha shkollat janë në gjendje të sigurt infrastrukturore. Njoftimin, nëse shtyem pezullimin e mësimit në këto dy qarqe, e bëjmë një ditë para, pra me datë 4 dhjetor. Në të gjitha qarqet e tjera, në 9 qarqet e tjera, nesër me datë 2 dhjetor, mësimi rifillon normalisht. Këtu dua të nënvizoj edhe dy shkolla që janë dëmtuar në qarkun Elbasan, shkolla Tregan në Elbasan Bashki dhe Funar në Bashkin Librazht. Këto dy shkolla kanë një numër relativisht të vogël të nxënësve dhe kemi siguruar gjithsesi transportimin e tyre të shkollat më të afërta. Dhe këto dy shkolla gjithsesi do fillojnë mësimin nesër, sikur të gjithë bashkëmoshatarët e tyre në qarkun Elbasan. Komunikimi me mësuesit edhe me prindrit e nxënësve që bajnë mësimin në këto dy shkolla do bëhet nga drejtuesit e zyreve vendore arsimore dhe nga drejtorët e shkollave.